Krimet kibernetike në fakt janë ndër shqetësimet më të mëdha të policisë dhe të prokurorisë. Për më tepër detaje se çfarë raporti kemi dhe cilat janë denoncimet për krimet kibernetike, kam në komunikim të drejtë për drejtë kolegun Arsen Rust. Arsen, të përshëndes. Çfarë mund na përcjellësh, cilat janë detajet? Pse krimet kibernetike janë kthyer në një shqetësim të madh për policinë dhe prokurorinë? Zhvillimi i teknologjisë por e bashkëtesa me të për të kryer shumë shërbime në përditshmërinë e secilit prej nesh ka prodhuar edhe kriminalitet të lartë në fushën kibernetike. Në fakt raporti më i fundit i prokurorisë përgjithshme flet për një rritje të konsiderueshme të krimeve kibernetike dhe pse në peshën totale të kriminalitetit në vend ato janë në përqindje afër 40.7%, por në realitet si veprimtari kriminale është rritur në krahasim me 2019-ën. Rezulton se kryeqyteti është më i prekur me 67%, ndërsa çuditërisht dy qytete rezultojnë të pastra nga krimet kibernetike me shtyrë Përmeti dhe Saranda, ndërsa njësia C në policinë e shtetit ka pasur një aktivitet të shtuar nga denoncime prej biznesmenëve, të cilët janë vjedhur llogaritë bankare në transaksionet online që kanë patur, nga ana tjetër e qytetarëve, të cilët janë vjedhur të dhëna personale por gjithashtu dhe pasordet e rrjeteve sociale, por edhe ndërhyra në mënyrë të paligjshme tek përdorimi nëpërmjet Android apo iOS të telefonave celular. Janë këto kallëzime të cilat tashmë janë duke u ndjekur penalisht nga prokuroritë në rang vendi, ndërsa nga ana tjetër rezulton se të përfshirët në këtë fushë të kriminalitetit janë djemë vajza të cilët kanë një shkollim të lartë të mesëm, por nga ana tjetër kanë një uri specifike në fushën kompjuterike, çka ka bërë që edhe policia nga një anë të ketë vështirësi. Rezulton se të paktën edhe në fushën e krimeve kibernetike janë përfshirë edhe ato të cilat konsiderohen loja të rrezikshme si Balena Blu dhe Momo, ku në disa raste dhe plot 6 të tilla në territorin e Republikës së Shqipërisë janë parandaluar dhe vetë flijimet të mitërve të cilët ishin bërë pjesë e këtyre lojave, ndërsa shqetësim ka mbetur për sa i përket rritjes së kriminalitetit në fushën kibernetike dhe tregtia online, e cila për gjatë vitit pandemis 2020 ishte mjaft aktive dhe kjo ka sjellë që në shumë raste kemi edhe mashtrime ku edhe pse janë kaluar parat për të marrë një produkt apo për të bërë blerjen e një malli, nga ana tjetër ka rezultuar se parat janë dërguar tek personat e gabuar, pra tek mashtruesit që qëndrojnë pas laptopëve apo njësive kompjuterike. Nga ana tjetër prokuroria shprehet se hetimet janë të hapur, janë aktive, por në disa raste është kërkuar dhe ndihma e partnerëve ndërkombëtar për të gjetur zgjidhje për rastet e denoncuar, përfshirë edhe rrjetin social Facebook, ku ka pasur mbi 50 raste për ndërhyrje në mënyrë të paligjshme dhe vjedhje në të dhëna personale më së shumti pasordeve. Arsen, paktën gjatë periudhës fundit, ka qytetarë të shumë që e kanë psuar nga krimet kibernetike, ndoshta edhe në ato rastet që nuk ta merr mendja, dhe besoj Tirana është qyteti ku janë më të përhapura krimet kibernetike. Në fakt, nëse mund të themi, për 10 krime kibernetike, afro 7 prej tyre janë në kryeqytet, pra 67% e kriminalitetit përsa i përket aktivitetit ndërhyrjes në mënyrë të paligjshme tek dhëna, vjedhja e tyre apo mashtrimi nëpërmjet llogarive bankare në tregtinë online, i përket kryeqytetit, përmedia Saranda nuk ka, më pas ndiqet nga qytete si Elbasani, Durrësi, Korça dhe Fieri. Arsen, ndalemi pak tek një raport i ILDKP-KI, pra Inspektorat Lartë Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive, pse i përket zyrtarëve të lartë. Ka zyrtarë që janë shfaqur me probleme pasurinë, apo ka edhe të tjerë që janë edhe në ndjekje penale? Çfarë mund na përcjellësh? Aktualisht edhe deputet parlamentit shqiptar, i cili dhe pse ka përfunduar vazhdojnë të kenë mandatin deri në mbledhjen e parlamentit të ri nga zgjedhjet dalë pas 25 prillit të vitit 2021, 72 prej tyre, mes tyre deputet, kryetar bashkish dhe drejtor drejtorish, kanë përfunduar për ndjekje penale dhe janë kallëzuar penalisht për fshehje të pasurisë dhe deklarim të rënë, por edhe për mos justifikim të pasurive deklaruar ndër vite, ndërsa 33 të tjerë, mes tyre pjesa administratës, janë xhobitur në mënyrë administrative nga Inspektorati i Lartë i Deklarimit të Kontrollit Pasurisë e Konfliktit të Interesit për deklaratat pasakta, por nga ana tjetër rezulton se një numër i konsiderueshëm prej 72 të tjerë janë referuar tashmë në prokuri për ndjekje penale dhe janë prokuritë e vendit ato të cilat do duhet bëjnë hetime se cili është burimi i ligjshëm i pasurisë së këtyre zyrtarëve.
Nga ana tjetër, nëse ajo nuk do të justifikohet, atëherë ata do të merren të pandehur, por rezulton që të paktën ka një numër të lartë, 72 nuk është pak dhe kanë fshehur pasuri. Por sa është kjo pasuri dhe ku ajo është lokalizuar si e fshehur, ende në raportin e ILTKP-s nuk është e detajuar, ndoshta në ditët në vijim ne do të kemi mundësi ta plotësojmë, por në total janë 105 zyrtar të cilët nuk kanë pasuri konform legjislacionit që kërkon për të marrë një mandat apo për të qenë shërbys publik, qoftë i zgjedhur nëpërmjet votës apo qoftë i mandatuar nëpërmjet një emërimi. Arsen, falenderoj për këtë komunikim dhe detajet që ne së bashku lidhen me këto dy çështje. Faleminderit. Shumë kolegun Arsen Rus.